الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله عز وجل ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. كبتيم اكتي آياتي تشنا فيلم كبتوت آياتي تشنا فيلم ولتكملوا العدة تشا تيبنبوشني تيكمبلتاني ditët e Ramazanit. Kjo ajet i jep dy kuptime. Kuptimi i parë i këtij ajetit është për ata të cilët nuk e kanë agjëruar, do të thonë disa ditë të Ramazanit, kanë qenë udhëtim apo të smur, ori tuk milul, do të patjetër është obligative që të përmbushet agjërimi. Dhe kuptimi i dytë është që për të cilën Allah ka thonë ori tuk milul idde, që të kompletohet muaji i Ramazanit. E kompletimi i muajit të Ramazanit nuk bëhet vetëm se me shikimin e hanës. Qoftë hyrë, la thon kur të fillon Ramazani, nuk hyn la thon muaji Ramazani vetëm me shikimin e hanës, por gjithashtu edhe dalja e Ramazanit është me shikimin e hanës. Për të cilën profeti sallallahu alajhi wasallam na ka mësuar për ta. Bënë subhanallah, por daljen e Ramazanit kanë treguar sahabët që ka bërë profeti sallallahu alajhi wasallam me dorë, la thon, i ka çu dy dukshët, edhe ja kanë mbu ditët e Ramazanit. Edhe fond thonë që e ka ullë edhe gishtin, e thonë, e ka ullë kështë, kështë laj, kështë gishtin, edhe sahabët e kanë kuptu që muaj Ramazanit i ka 29 dit, apo 30 dit. E gjitha kja da më thonë është që me shikimin e hanës. Shikohet hana, në qofë se kompletohet da thonë ditët e Ramazanit, në baran Ramazanit, në qofë se jo, atër është tohet edhe një dit, bën 30 dit, edhe da thonë kompletohet Ramazani. Dhe kjo është obligative për të cilën Allah azhajan në ka obligu që nuk kompletohet da thonë muaj i Ramazanit vetëm se me shikimin e kujna, me shikimin e hanës. Vetëm me shikimin e hanës. Gjithashtu jo vëllëzër, pas ti ajet, da thonë vazhdan ajeti, ku Allah i thatë, ori tuk milu l'idde, ori tuk e birullahe. Është obligimi dy që Allah azhajan në obligan. E cilë është kjo obligim? Ori tu kebë birë Allahe, me bu të këbire. Allah në obligan që na me bu të këbire. Kur fillojnë të këbiret? Të këbiret fillojnë ditën e fundit të Ramazanit, në përfundimin e djelit. Shembull, sa do është dita e 30. Sa do është dita e 30, përmbushit mujë Ramazanit, da thonë, kompletohet mujë Ramazanit, pas përfundimit djelit, pas iftarit, vazhdan minja, da thonë, të këbiret, vazhdojnë. Deri kur të këbirët? Deri para faljes namazit, dhe ma thonë fitër bajramit. Më pas vazhdan ajeti, ori tuk miru l'idde, ori tuk e birullaha, ala ma hedakum, wala allekum të shkurun. Wala allekum të shkurun. Ndoshta që t'jeni, dhe ma thonë, falimdrim dhe Allah të azajgjel, për të cina Allah ju ka uzu. Ole tuk milu l'idde, ole tuk e biru Allah, ala ma hedakum, për ato të cilën Zotë ju ka uldzu juve, pasaj ka orë që t'jeni da thonë falëndruz ndaj Allah të zërgjel. Kjo është ju lëzër, subhanallah, që muslimani, kur eshen një metët e Allah të zërgjel, që Allah e ka begatu me adhurime, me ibadet, për të cilën kjo është udhëzim për neve, ala ma hedakum, për ato të cilën na ka udhëzu, kjo është udhëzim, mi po kjo udhëzim ku na çan neve? Në xhennet. E vetë veprat që qojnë në xhennet, ishen në Ramazan këta në udhëzim. Qëfar vepra Allah na ka obligu në Ramazan me bo? Agjerimi, dëvëshmëria, leximi i Koranit, rujta pej haramit, mësë mishkejt dhe a thonë ligjet e Zotit, namazin natës, gjithë këta adhërime në Ramazan që njëri i banë, zekati, sadakaja, këta, gjithë këta adhërime komplet, kjo është të zëmë për neve, cilë nga drejtan, nga shpi për ku, për në gjennet. A nuk do të ju vëllëzër e gjithë këta nimetet që Allah zhëna ka lonë këtë mujtë në Ramazanit. La alle kum të shkurun që me të qenë falëndruzën dhe Allah të zëgjel. Po, për muslimanë, kështu duhet me qenë. E gjitha këta që ka orë në ajete koranore, janë obligative që na duhet me vepru, pa tjetër, mi po gjithë që janë alë sunetit profetit sallallahu alaihi wasallam. Një gjithë tjilë ka bo profetit sallallahu alaihi wasallam. Ka bo të këbire,
Më pas e ka falëndruar edhe Allahun Azza wa Xhel. Besimtari duhet ta falëndron Allahun Azza wa Xhel. Duhet ta përmend Allahun Azza wa Xhel në çdo ibadet, edhe e sheni vet ato e sheni. Ka thonë çdo ibadet kush kanë te haxh, ki me falëndruar Allahun, ki me përmend Allahun Azza wa Xhel. Kur ta fal namazin ti, mbas çdo namazi, ti e falëndron Allahun Azza wa Xhel. Edhe e lavdëran Allahun Azza wa Xhel. Kjo duhet me qenë gjendja muslimanit mbas Ramazanit, mbas se të përfundon Ramazan, me falëndru Allah në azogjen, me marrë të këbire, me bu të këbire, nga sa është për ty një gjë madhështore, për të cilën te mrena këti mujit, ke arrit me kryj disa i badet që Allah në ka obligu, edhe do të me falëndru Allah në azogjen, nga se gjithë këta i badete, neve në shpim për ku, në shpim për në gjennet. Ashtu që shkanë qenë të parë tonë, fjalë e të parëve tonë që ka në transmitim, edhe e gjanina për tefsirit, në këthirit, e taberi, e kur të bi, e shtot më rarë, e gjanin së fanë Allah në transmitimet e sahabve që kanë ardhë, që me një aspekt, për më marë kuptimin ma mirë dhe ma qartë, kur Allahu Azza wa Jall, kur Allahu Azza wa Jall, ta mundësan me prit një adhurim dhe me kry atë adhurim, falemdraja Allah në Azza wa Jall. E sahabët e kanë vepruar kështu. Kanë fal namaz natë, kur e kanë vrejtë që Zoti po ja mundson me fal namaz natë, nesër të vinë çu kanë xhel. Pse e kanë thonë pa xherani? Ka thonë mua ka mundsu Zoti më çu me fal namaz natë. Kështu që na pe falëndrojmë Allahun Azza wa Xhel me xherim. Kjo është e vëllëzë subhanallahu. Kur Allah Azza wa Xhel ta mundson në muajin e Ramazanit me prit dhe me kompletu dhe minejt këti adhurimit, këti obligimit në Ramazan, minejt që shdo të rabbi Allahit mi pa të frikë, me qenjit dëvaqëm, me agjeru, me ledzu konan, me fonë namaznate, do të falemdërojt Allah azza wa xhel, se kjo është mirësia jonë për dynjë dhe në ahiret. Kjo është jo lëzë për të cëna e kemi përgadit, e gjitha kjo është për sunetit profetit sallallahu alaihi wasallam që e cike dhe në ato që ka në ka obligu Allah Azza wa Jall për mbledhi, da thonë, në ato që Zotin në ka obligu, që muaj Ramazanit nuk kompletohet, vetëm se me shikimin e haunës, po gjithashtu këtë shikohet edhe haunë dhe kompletohet muaj Ramazanit, është obligative, cëlla është obligative që na të bojmi të këbire, të marrëmi të këbire, dhe të këbire të fillojnë ditën e fundit, da thonë të Ramazanit, iftarin e fundit, pas iftarit, minë e arderi ku të falit, da thonë namazi, fitër bajrami, da thonë janë të këbire. Në momenti që fillan, da thonë fitër bajrami, da thonë nuk ka ma të këbire. Po gjithashtu, oju vëlezër, edhe gjeja tjetër, është obligative në këtë ajetë, që njëri ju për ullëzimin ale me hedekum në ato që Zotin e ka ullëzu me falimdru Allah në azajel. Na e kemi obligim me falimdru Allah në azajel për këti badet. E lusme Allah në azajel që t'jemi për atyve që i përmbojmë i fjarës të Allah të azajel dhe sunetit profetit sallallahu aleyhi wasallam, o gjithashtu t'jemi edhe për atyve që e falimdrujmë Allah në azajel. E po lëzë dhe tani më kujtu në thonë edhe llojet e këbiret janë përfshin, mi papa e ma e mirë është me thonë kja Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar, Wa lillahi alhamd. Kjo është në thonë llojet e këbirit, të cilën ka unë transmitim, që në thonë me bo musliman. E lusme Allah në azogjet që Zotit pranam për neve, agjerimin tonë, lutjet tona, verpat tona të mira, e lusme Allah azze që Zotit pranan për neve sadakan, zekatin, e lusme Allah azze që Allah azze pranan për neve edhe agjerimin, namazin e natës, ja rëbbel alemin. Gjithashtu ju lëzë me ato që lidhet, është që muslimane e gjithta i adhurime, i badetit që i ka bo, të shpresan që Allah azze t'ja pranan, shpresan që Allah azze gjellë tja pranan. Ashtu që shkara jetë koranur që Ibrahim e Ismaili e kanë dërtu qabën edhe të kanë qenë të obligun nga anë Allah të zëgjel. Kanë qenë të obligun nga anë Allah të zëgjel. Mirë po ka thonë o zëtë prana prej neve.
nuk e ka një vetën cigort. Dhe dhe mirë po, ka dhe o Zot, pa na për një. Pra ndaj, dhe dhe me qenë obligu me maru shpijin e Allah të Zot gjel, edhe me lutë zëmë dhe thonë o Zot pra na për neve, e nejtë e gjosht edhe me neve. Na kemi qenë të obligushëm, gjithë këta që i përmenë, agjerime këta, gjithë këta që i përmenë, na kemi qenë të obligushëm. Mirë po, na nuk du të me një vetën cigort. Po gjithë më du të thonë o Zot pra na për neve. E këte për Zot, dhe thonë këta ishin edhe sahabët, që 6 muaj kanë bërë dua me orë Ramazani, me prit Ramazanin dhe 6 muaj tjera kanë bërë dua Zot na prana. Dhe lutemi Zotin edhe na që Zoti na pranon gjitha adhurimet që kemi bërë në Ramazan. O sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.